Miq, sot do të sjellim një histori për rëndësinë e dashurisë dhe sinqeritetit, e posaçërisht të rinjt, që shpesh i harrojnë shumë parime të rëndësishme në jetë, ashtu siç bëri vajza protagoniste kësaj historie. Përpara se të fillojmë, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo. Shane Commons ishte një djalë tipik adoleshent me një familje normale, që banonte në një shtëpi mjaft të zakonshme. Jo aq të pasur, por që jeta e kishte mësuar të di si të psillet, si dhe edukata që prindërit e tij kishin dhënë, e bënin djaloshin gjithmonë të dallohej me pjekurinë dhe sjelljen e tij krahas të tjerëve, e posaçërisht në një moshë aq të re. Ai u rrit me një grup të madh miq, duke i mundësuar të shoqërohej që në moshë të re, pavarësisht se e pranoi se nuk do të arrinte arritjet e jashtëzakonshme, pasi parat nuk i mjaftonin, si për shembull të bëhej CEO ose pasionik i ardhshëm. Shane nuk ishte i shqetësuar. Ai e dinte se ishte mjaftueshëm inteligjent për të siguruar një punë të mirë paguar, duke i mundësuar atij të bënte një jetë të përmbajtjes duke ndjekur interesat e tij. Shane nuk e dinte se çfarë kishte përgatitur jeta për të. Gjatë vitit të parë të kolegjit, në moshën 18 vjeçare, gjithçka ndryshoi. I hetur për të shkëlqyer në studimet e tij, veçanërisht në biznes, Shane hasi diçka të pazakontë në klasën e tij të studimeve të biznesit. Një studente e re, transferimi e quajtur Sofia Vergrej. Në moshën 20 vjeçare, Sofia së fundmi ishte shpërngulur nga një vend tjetër me familjen e saj. E panjohur me qytetin, ajo e mirëpriti ofertën e Shane për ta ndihmuar të zbulonte vendet më të mira për ushqim dhe pazar. Misia e tyre lulëzoi shpejt, me Shane dhe Sofia që kalonin pjesën më të madhe të kohës së lirë së bashku. Ata luanin videolojra në shtëpinë e Shane, shkonin në kinema dhe shijuan shëtitjet në parkun e temave. Me kalimin e kohës, Sofia u dashurua me Shane. Sidoqoftë, një pikë kthese ndodhi kur Sofia e tërhequ nga sporti, ju bashkua skuadrës së tifozëve për shkak të shtatit të saj të vogël dhe peshës së lehtë, që kërkohej për valltarjet. Populariteti i saj u ngrit në qiell, duke tërhequr vëmendjen e shumë njerëzve, duke përfshirë edhe Clint, një nga djemt më të njohur. Clinti, një djalë çapkën dhe krejt e kundërta e Shane, i kërkoi Sofias të dilte në një takim me të, dhe ajo pranoi e tërhequr nga fama e tij. Duke mbajtur ende ndjenja për Shane, Sofia supozoi se ai kurrë nuk i tha që e dashuronte dhe asnjëherë nuk ia shprehu dashurinë, nuk do të kishte asgjë mes tyre dhe vendosi të vazhdonte. Pa e ditur ajo, Shane ishte i shkatëruar, duke ndjerë se nuk mund të konkuronte me Clint, as që kishte para si ai dhe as famë. Ai ishte një djalë i thjeshtë por i sinqertë. Por këto tipare tani nuk i bënin më punë. Derisa Sofia u shqit në popularitetin dhe marrëdhënien e saj të sapo gjetur në mes të pasurve, ajo u distancua nga Shane. Duke qenë dëshmitar i spirales në rënje të Sofias, Shane nuk mund të ignoronte ndikimin negativ që Clint kishte tek ajo. Sofia filloi të humbiste mësimet, tregoi shenja të prirjes së tepërt dhe nuk dukej mirë. Shane, i shqetësuar për mirëqenien e saj, nuk dinte si ta trajtonte situatën. Sofia përfundimisht teftoi Shane në një fest të Halloween të organizuar nga fëmijët e njohur, duke shprehur dëshirën për ta pasur afër përsëri, por tani më si një mik i largët. Shane mori pjesë në fest. Ai ishte i tronditur nga pirja e tepërt, veçanërisht gjendja e keqe e Sofis. Në vend që ta ndihmonin të kthjellohej, Clint dhe miqtë e saj inkurajuan më shumë bie. Shane nuk mund ta kuptonte mizerinë e tyre, duke pyetur pse ata nuk po kujdeseshin për mirëqenien e Sofis. Miqtë e vërtet besonte ai, duhet të kujdesen për të, jo ta shtyn drejt sjelljes veçkatëruese me alkol. Kur ajo ishte qartë për tek ufirit, Shane, duke dashur ta ndihmonte të rend për të cilën kishte ndjenja, citoi drejt vendit ku ajo po kërcente. Ai e këshilloi që të qetësohej dhe të pushonte pak për të bërë esëll. Megjithatë, ndërsa ai e udhëzoi Sofia larg grupit që e rrethonte, Clint u afrua atyre dhe tërhoqi me forcë Sofia. Clint filloi të ngacmonte Shane duke larguar atë nga vajza e dehur. Pa e ditur të dy, Sofia kishte dalë nga dyert e oborrit dhe kishte shkuar në pishinë për shkak të muzikës së lartë dhe përleshjes që vazhdonte mes dy djemve brenda. Askush nuk e vuri re kur Sofia si ra të fikët dhe ra direkt në pishinë. Vetëm pasi dikush zbërtiti që Clint dhe Shane ndërprerën luftën e tyre dhe xhituan në pishinë, duke lundruar në ujë ishte Sofia që nuk reagonte, gjë që e tmerroi Shane deri në palc. Pa humbur asnjë sekond, Shane u hodh në pishinë, e tërhoqi Sofian dhe kontrolloi nëse ajo po merrte frymë. I shqetësuar, ai i dha ndihmën e parë, fillimisht duke e paefektshme, por pas pak çastesh, Sofia filloi të kollitej. I lehtësuar, Shane u dhëzoi një nga pjesëmarrësit në festë dhe rriste një ambulancë ndërsa ai qëndronte në krah të Sofis.
Me njëherë pas kësaj, Sofia u dërgua në spital, ku familia e saj u thirë për ta marrë. Kur babai Sofia s'mbërriti, Shane u manit kur mësoj se babai saj ishte një milioner i njohur dhe jashtëzakonisht i pasur. Mirë njohës babai Sofia s'falenderoj Shane për shpërtimin e jetës së vajzës së ti, duke i ofruar ta shpërblente. Megjithatë, Shane këmbgulli se ishte mëse e mjaftueshme të dihej se ajo do të ishte mirë. Pasi u shërua nga aksidenti i saj, Sofia më njëherë i dha fund gjërave me Clint. U kthye në rrugë të duhur dhe i kushtoi më shumë përpjekje studimeve të saj. Ndryshimi më i mirë megjithatë ishte rindezja e miqësisë me saj dhe Shane. Pasi i dha saj pak kohë për të kuptuar jetën e saj, Shane planifikoi të shprehte ndjenjat e tij për vajzën e bukur, duke siguruar atë se ai do të ishte gjithmonë aty për ta mbështetur në periudha të vështira dhe të mira. Një ditë të zakonshme, teksa dy të rinjtë po shëtisnin në park, Sofia nuk priti atë që kishte pritur dikur nga Shane. Ajo i shprehu dashirinë atij dhe i kërkoi falje për gjithçka që kishte bërë, gabimet gjatë periudhës së kaluar. Shane, falteje, unë sot jetoj. Besoj se kuptuam të dy sa gabim kam vepruar dhe kjo ishte e padrejtë ndaj teje. Por, ti përsëri kishe guximin të më ndihmoje në situatën më të vështirë në jetë dhe unë do të jem falënderuese tër jetën. Dhe pikërisht dua që tër jetën të jemi bashkë, tashmë jo si miq, por si njeriu më i shtrenjtë krameje. Unë mësova shumë nga kjo përvojsa që nuk më duhet një tjetër për ta kuptuar që ti je i duhuri dhe për këtë jam shumë e sigurt. Tani, të ngele të vendosësh nëse dhe ti ke të njëjtën ndjesi. Shane kishte pritur gjithë jetën këtë dhe pa hezitim u hodh në përqafimin e Sofias. Dashuria ishte më e madhe se gabimi i vajzës, aq më tepër, dashuria të bën të falësh në jetë, e këtë Shane e dinte shumë mirë. Kjo histori emocionuese ilustron se karakteri një personi nga brenda ka më shumë rëndësi se sa sasia e parave që zotëron, se falja është e shenjtë e dashuria e sinqertë gjithmonë ka një rrugdalje përkundër pengesave që mund të shfaqen në jetë. Gjithashtu, për të rinjtë e sotshëm, është një mesazh teje i rëndësishëm që edhe pse paratë mirëqenia financiare janë të rëndësishme në jetë, jo gjithmonë të luftojnë për famë, të tërheqin nga paratë, makinat e jeta luksoze, sepse prapë atyre ndonjëherë qëndrojnë njerëz jo aq të mirë për të kaluar jetën, dhe se jo gjithmonë këto elemente garantojnë lumturi dhe një jetë ëndrash, ashtu siç shumë e imagjinojnë. Miq, me shpresë se ju pëlqeu kjo video, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin tonë dhe të klikoni zilin për më tepër video si kjo, që i sjellim për ju pothuajse çdo ditë. E ju miq, çfarë mendoni? Po të ishit ju në rastin e njëjt, do të vepronit si djali, do të falnit, a janë të rëndësishme parat në jet? Na thoni mendimin tuaj në seksionin e komenteve.